Wilson, non grada. Përshëndetje, po ndiqni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi. Do të shohim së bashku reagimet e fundit në botën virtuale. Lajme të ndryshme të cilat janë transmetuar dhe pasqyruar gjithashtu në platforma sociale, duke nisur me një lajm të mirë nga një ngjarje e trisht, e cila ka shokuar opinionin publik në Shqipëri, në qytetin e Durrësit, ku një 3 vjeçar u rrëmbye, le të themi, nga gjyshërit e tij e ëma, e kërkonte pas ditësh të tëra, pasi e kishte dorëzuar të birin tek gjyshërit. E më në fund, pikërisht edhe nga ministri i Brendshëm Tauland Balla, por edhe raportimet e kolegëve tanë në qytetin e Durrësit, fëmia është në krahët e nënës. Bëhet fjalë për Amarin 3 vjeçar, i cili edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla ka ndarë edhe letim në momentin e parë ku ai ka takuar të ëmën, edhe gjithashtu një mesazh, i cilin vjen kështu. Amari i vogël 3 vjeçar sapo mbriti në krahët e nënës së tij. Dërsa i takon drejtësisë të vendos, edhe dashuria e gjyshërve nuk do të mungoj për Amar. Kjo është një nga ato situata për cilat nuk gjenden dot fjalët, për gëzimin e drejtorisë së policisë së Durrës. Për të rikutuar edhe një ngjarjen, fëmia u dorëzua në policinë e Durrësit nga gjyshja Baria Gjuni. Ajo ishte shpallur në kërkim dhe u arrestua, ndërsa bashorti i saj, gjyshja Mar, dhe vëllai u arrestua nga policia si të përfshirë, vëllai i gjyshës së tij. 3 vjeçari prej ditës rezultonte i humbur në qytetin e Durrësit, gjë që detyroi të ëmën të bënte denoncim në polici duke akuzuar gjyshërin se e kishin marrë. Kjo akuzë erdhi pasi voglushi Amar është marrë nga gjyshërit në takimin e përjashtëm të dështunës që lan pas, por nuk është kthyer më. E fatmirësisht, kjo histori, përsa i përket edhe largimit të Amarit nga shtëpia e nënës së tij, merr fund këtë të shtunë 20 prill. Nga ana tjetër, do të shohim disa momente të bëra virale në rrjetet sociale, të cilat në vijnë nga mbledhja e komitetit drejtues të Partisë së Lirisë, pas shumë deklaratave në mediat ndryshme, pas shumë fjalësh apo le të themi edhe thashë themnaje të mëdha, pam një takim mes çiftit të Lirisë, ishte Ilir Meta dhe Monika Kryemalli, të cilët shtrënguan duart në momentin që u takuan në nisje edhe të takimit të komitetit drejtues të partisë në fjalë. Në momentin kur Ilir Meta u fut në sallë, ai tha: "Pas kemi mysafir", ndërsa Monika Kryemalli u përgjigj duke thënë: "Ne jemi të shtëpisë dhe nuk kemi mysafir". Por Monika Kryemalli mesazhin e saj zgjodhi ta jepte edhe nëpërmjet veshjes së saj, duke zgjedhur të mbath një bluzë e cila lexonte në gjuhën angleze: "Here I am", ja ku jam, një moment që në fakt edhe ish presidenti dhe kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta e spikasi dhe nuk e la në fakt pa i kushtuar dhe vëmendjen e nevojshme. Qenit është mbajtur një performancë nga artistët e cirkut të Tiranës me një artiste speciale nga Ukraina e cila gjithashtu performoi. Duke qëndruar në informacionet të cilat na vijnë nga bota e artit dhe kulturës, por duke u zhvendosur në Kosovë, ka qenë pavioni i Kosovës i cili është prezantuar edhe në Bienalen e 60 ndërkombëtare të Venecias, ku ka marrë edhe një çmim special. Përfaqësimi i 6 i Kosovës në ngjarjen e madhe në një konkurrencë me 80 shtete, instalacioni skulptoror, heshtje kumbuese të metalit dhe lëkurës i artistes Dorontina Kastrati, me kuratore Ermira Krasniqin adreson çështje në punës së feminizuar brenda kontekstit të ekonomive të parregullta. Për pasoj, ata ka marrë edhe një çmim special në Bienalen ndërkombëtare të artit në Venecia. Nga ana tjetër, një moment që gjithashtu është komentuar në botën virtuale ka qenë edhe dalja në mënyrë ekzibicioniste e ministres së kulturës serbe në momentin kur është përmendur dhe emri i Kosovës. Ajo nuk ka mundur të qëndrojë në sallë. Ndërkohë që çmimin kryesor Luanën e Art këtë vit e mori edhe shteti i Australisë. Për të vijuar, do të flasim për çiftin Donald dhe Melanie Trump, do zhvendosemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për disa informacione të cilat kanë të bëjnë edhe me zgjedhjet presidenciale të këtij viti, ku Donald Trump kandidon për kreun e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ish presidenti së bashku me një zonjën e parë ka vendosur në fakt që përgjatë kësaj fundjave të zhvillojnë aktivitete me mbledhje fondesh për të vijuar dhe fushatën e tyre presidenciale. Në fakt do të jetë edhe hera e parë kur Melanie Trump duket se ka një lloj përfshirje në fushatën
presidenciale të bashortit të saj Donald Trump, i cili vijon në fakt edhe një seancë gjyqësore në gjykatën e New Yorkut. Një tjetër detaj i cili na vjen në lidhje me ish presidentin Trump ka të bëjë me zjarrin një person, ka marrë flak, i ka vendosur flak vetes përpara edhe gjykatës së New Yorkut dhe përpasoj ka humbur jetën në spital. Ngjarja ka ndodhur në fakt edhe përgjatë seancës gjyqësore, ndërkohë që kjo seancë nuk është ndërprerë, por ka përfunduar dhe do të rinisë edhe sipas agendës ditën e hënë. Për sa i përket edhe këtyre aktiviteteve të mbledhjes së fondeve, ka të bëjë pikërisht me për fushatën e tij, Partia Republikane në Karolinën e Veriut pas ditën e 20 prillit do të mbajë një miting ku do të mbledh fonde dhe i zonja e parë do të mbledh fonde për një grup konservator LGBT në klubin Mar-a-Lago në Palm Beach, më vonë në mbrëmjen e 20 prillit. Televizioni shtetërori i Koreas së Veriut ka transmetuar një video e cila për pjesën tjetër të botës është e pazakont, por në fakt për Koreën e Veriut është një tjetër demonstrim i diktatorit Kim Jong-un për madhështinë dhe lavdinë e tij. Bëhet fjalë për një këngë, videoklipi i të cilës tregon edhe pamjet të Kim Jong-unit, diktatorit, dhe kënga në fakt vijon me këto vargje: le të këndojmë Kim Jong-un urrejsi i madh, apo le të mburemi për Kim Jong-un, një baba miqësor. Klipi u transmetua në televizionin qendror korean të kontrolluar nga shteti ditën e mërkurë dhe ka vijuar në fakt edhe në transmetimet e saj në rrjetet sociale dhe duke në fakt fëmijë të trupave të shtetit koreano-verior dhe gjithashtu edhe stafi mjekësor të cilët këndojnë një zëri dhe këto rreshta. Për të vijuar me të tjera informacione të jetë interesante, një lëvizje fundit e një spitali në Barcelonë, në Spanjë, të cilët ka zgjedhur një fushat me prezencën e miqve më të mirë dhe më besnik njeriut, katërputroshët qendë, për të le të themi hequr emocionet, stresin, ankthin, depresionin dhe ndjesitë negative tek pacientët në njësitë e kujdesit intensiv. Në këtë iniciativë, spitali i detit në Barcelonë, Hospital del Mar, dhe fondacioni Affinity, i cili është i specializuar në terapinë e kafshëve shtëpiake, ka nisur provën për të përmirësuar mirëqenien emocionale të pacientëve në këto njësi të kujdesit intensiv. Pacientët në program do të marrin dy vizita çdo javë, nga 15 deri në 20 minuta secila. Për momentin është vetëm një perceptim, por na duke se ka edhe një përfitim për pacientët, ka thënë një mjeke e kësaj njësie të kujdesit intensiv në spitalin në Barcelonë. Projekti gjithashtu do të analizoj mostrat e përshtymës të mbledhura nga pacientët para dhe pas një seancë terapie për të kontrolluar nëse treguesit e stresit ulen dhe ato tregues të cilat lidhen me mirëqenien si oksitocina dhe serotonina rriten. Pacientët nuk janë të vetmi që do të përfitojnë nga ky projekt, shumë antar të stafit në repartin e urgjencës gjithashtu do të kënaqen duke pasur qenë përreth dhe do të lidhen me ta në mënyrë që të heqin në fakt edhe të gjithë stresin e punës intensive në këtë projekt të terapisë së kafshëve në spitalin e Barcelonës. Në fakt është interesante se ky nuk është spitali i parë që ka nisur në një iniciativë të tillë. Madje jo vetëm institucioni i vetëm, le të themi, që ka bërë një fushat të tillë. Rikujtojmë se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës një universitet ka zgjedhur në fakt që të le të themi të regjistrojë si student në klasat e tij edhe një lam në mënyrë që të ndihmojë edhe studentët në heqjen e stresit edhe ankthit përgjatë kohës që ata janë duke marrë leksionet apo duke studiuar në ambientet e kolegjit. Ndërkohë, për të folur për të tjera informacione interesante të cilat në fakt na vijnë nga shteti fshinj Italia, në Verona një restorant ka zgjedhur që të dhuroj falas shishe vere për të gjithë klientët e saj të cilët të bien dakord që dorëzojnë telefonin e tyre në hyrje të restorantit. Kjo është një tentativë e tyre në mënyrë që klientët të socializohen më tepër me njëri tjetrin dhe mos të humbasin kohë në telefonat e tyre celular. Nuk është le të themi biznesi i vetëm, madje në shumë vende të tjera të botës shumë biznese kanë zgjedhur që ta heqin shërbimin e internetit apo t'i ndalojnë le të themi klientët e tyre që të përdorin telefonat teksa janë duke konsumuar një pije apo një vakt.
Në rastin specifik, pronari i këtij restoranti në Verona ka folur për The Guardian duke shprehur se teknologjia po bëhet problem në jetën tonë. Nuk ka nevojë që të shikoni telefonin çdo 5 minuta, çdo 5 sekonda. Në këtë mënyrë, edhe klientët do të kenë një mundësi ta lënë telefonin më njan dhe të pinë një gotë verë të mirë, të cilën ne do t'ja ofrojmë falas, një shishe verë për tavolinën e personave që ka zgjedhur në fakt që të lënë pas edhe telefonin. Për të folur edhe për këngëtarin britanik me famë ndërkombëtare Harry Styles dhe situatat e ditë fundit të sikletshme prej kohësh, Harry Styles po përndiqej nga një fanse e tij, një fanse e çmendur e dashuruar pas vet artistit dhe muzikës së tij. Bëhet fjalë për Mara Carvalho, 35 vjeç, e cila është arrestuar dhe është dënuar, le të themi, është vendosur një urdhër mbrojtje që e ndalon atë të shohë këngëtarin duke performuar në eventa apo koncerte dhe madje i është ndaluar edhe aksesi apo hyrja në një zonë veri perëndimore të Londrës ku ndodhet edhe banesa, ku ndodhet edhe shtëpia e Harry Styles. Për ta kuptuar në fakt stresin e Harry Styles, një detaj është i nevojshëm. Kjo grua, 35 vjeçarja, i ka dërguar atij mbi 8000 letra. Dhe ishte e pamundur në fakt që edhe Harry Styles të mos e merrte të kishte vëmendjen tek ajo dhe të mos të ishte i shqetësuar. Por si duket kjo histori e gjitha ka përfunduar për të dhe ndoshta mund të shijojë edhe jetën e tij në vim si në paqe, duke marrë parasysh se këtë grua përndjekse nuk e ka më në territorin e tij. Dhe me këtë informacion përmbyllim Virtual Wars. Unë ju ftoj të na ndiqni në webfaqet tona në platformat tona sociale, Facebook, Instagram dhe YouTube, aty ku keni hapësirën për të lënë komentet tuaja në lidhje me ngjarjet kryesore të ditës, të cilat mund t'i gjeni gjithashtu në websajtin abcnews.al, por mund të na dëgjoni edhe në koreale në valët e radios, frekuenca 105.fm. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, mos u ndani nga ekrani ABC News. Bashmirëpafshim. Thank you.